26 vjeçarja me iniciale EM nga Gostivari dje ka denoncuar dhunë familjare të cilën gjatë ditës së hënë rreth orës 14:30 minuta në shtëpinë e tyre ka kryer buri i saj një vit më i ri me iniciale SM. Pas një zënke verbale ai ka marrë një drumë të cilën e ka goditur disa herë në duar dhe në trup, duke i shkaktuar më pas lëndime të dukshme trupore. Sipas EM, buri i saj këtë vit shpesh herë ka maltretuar psikofizikisht dhe për këtë ka kërkuar ndjekje penale. Pas shka së më është arestuar dhe pasi që të qartësojnë të gjitha detajet që ndërlidhen me rastin në fjalë, do të pasoj pa di adekuate. 29 vjeçari me iniciale NK ka denoncuar se dje pasdite rreth orës 17:00, përderisa ka bartur drunjë me gomar në fshatin Llakovic, ka filluar një zënkë me inicialet TB 69 vjeçari, i cili ka qenë aty afër, sepse në rrugë kanë qenë të vendosur shumë gurrës. Zënka shumë shpejt ka dalë nga kontrolli, ndërsa TB ja ka marrë sëpatën të cilën NK e ka pasur me vete, me të cilën e ka goditur duke i shkaktuar lëndime trupore. Pas marrjes së ndihmës së parë në spitalin klinik të Tetovës për shkak të lëndimeve serioze, NK është transferuar në klinika të Shkupit, po ndërmerren masa dhe aktivitete për zbardhjen e plot të rastit. Dje rreth orës 14:55 vjeçari në Bën nga Bukovina duke drejtuar një traktor të ngarkuar me drunjë në një rrugë mali mbi fshatin Rakovec, duke lëvizur me traktorin e tij, gjegjësisht duke zbritur poshtë në një nga qoshet e rrugës, ka humbur kontrollin mbi traktorin dhe është përmbysur. Me këtë rast të në Bë ka rënë nga traktori, përderisa drunjë që kanë qenë të ngarkuar në traktor kanë rënë mbi të dhe si pasoj, ka marrë lëndime të rënda trupore. Me anë të automjetit të policisë malore për një kohë të shkurtër është dërguar në fshatin Rakovec, nga ku është transferuar dhe mbajtur në klinikat e Shkupit për mjekim të mëtejshëm. Po zbardhen të gjitha detaje që ndërlidhen me këtë ngjarje, rrethanat në të cilët ka ndodhur kjo aksident dhe gjithçka tjetër që ndërlidhet me rastin në fjalë. Dje rreth orës së 12:30 minuta në udhkryqin e rrugëve Radovan Çoniç dhe një Njëkëshevc në Tetovë, ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin kanë marrë pjesë një veturë tipit Audi me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 47 vjeçari tetovar me iniciale NJ dhe një biciklist 12 vjeçar gjithashtu nga Tetova. Nga goditja e marrë, biciklisti minoren ka marrë lëndime serioze trupore, gjegjësisht një thyrje të krahut të majt dhe me anë të së njëjtës së veturë është dërguar në spitalin klinik të Tetovës për mjekim të mëtejshëm. Në vendngjarje është kryer hetimi kompletuar dhe po vërtetohet shkaku i këtij aksidenti.